Excelência, da chamada de escorte que é sua, se você consola a ser de Morné. Que tu a ninguém te marrer, mas se abrir o Dr. do Morné. Në fush Kosovën që zdi ndryshe vese të tjetë fush Kosova e lidhjes demokratike të Kosovën. Prishtina në rriti e pej për vazhduar në Podrijeve stok. Kjo atëm të drejtën. Dashur qytetar të fush Kosovës, jam jashtëzakonisht i lumtur dhe i nderuar me pritjen tuaj sonte këtu e me pjesëmarrjen tonë në këtë qytet begat me familje ndershme, me njerëz punëtor në fush Kosovën e Kosovës, në fush Kosovën që s'di ndryshe vetë të jetë fush Kosova e lidhjes demokratike të Kosovës. Bastion i palëkundur. Kam nisë turneo në ndryshimit në për Kosovë nga Prishtina në viti e pej për të vazhduar në Podrijeve stok e Prizren, por tjesh në fush Kosovë është gjithmonë emocion dhe veçanti. Sepse, t'ju a them të drejtën, sepse t'ju a them të drejtën këtu në fush Kosovë, se cili prej nesh vjen për të kuptuar dhe mësuar formulën se si fitohet një garë zgjedhore. Dhe ju këtë formulë, e tregoni qartë, e tregoni drejtë, rritë drejtë, punë fortë, punë djathtë. Prandaj dhe ju jeni kampion Bartës të Pishtarit Rrugëvisë në këtë anë dhe jo vetëm. Por sot, le të themi se në fush Kosovë i pas keni vendosur kapak. Kështu pra bëhet një dobim i madh i lidhjes demokratike të Kosovës. Kështu me kash brendzen zjarë nis uragani i madh i fitores. Kështu pra nis uragani i fitores son zyrtarish dhe sot nga fush Kosova edhe nga ju për t'ju bashkuar varkut gjatë të ngritjes të së djathtë që pëndodhë sot gjithandej në për Kosovë. Sepse, leta themi qartë e leta themi shumë thjeshtë, kur gjërat në Kosovë shkojnë keqë, kur gjërat në Kosovë shkojnë mrapshtë, kur eksperimentet përfundojnë Kosovë, e kur qytetarët tonë kërkojnë serizitet, punë e kërkojnë shtetë, ata kanë një adresë dhe një adresë të vetme, kanë një drejtim dhe një drejtim të vetëm, kanë një shtëpi dhe një shtëpi të vetme, kanë lidhjen demokratike të Kosovës, shpresën e parë dhe të fundit të Republikës Kosovës. Kjo është LDK-ja që e kanë kërkuar tash e sa ko këtë LDK e kanë pikërisht sot. Këtë LDK që kërkon, që përbashkon, që ngritet mbi çdo sfid tashmë qytetarët e Kosovës e kanë. E le ta kuptojnë gjithandej nga sot këtu në fush Kosovë, se kur lidhja demokratike e Kosovës ngritet në këmbë bashkë, s'ka asgjë që e ndonë, s'ka asgjë që e ndalë, sepse LDK-ja është e popullit, sepse LDK-ja i takon qytetarëve të Kosovës, LDK-ja i takon fush Kosovës. Si lëvizja më e madhe historike, e kemi për detyrë, e kemi për obligim, e kemi për mision identitar. Shtrojmë jo vetëm dorën e përbashkimit me njerëz të Kosovës, me ata të harruarit e të lënë mëshirën e fateve ditore, po shtrojmë vërtit rrugën e re për para, për vetë vendin tonë Republikën e Kosovës, shtetin që bëm ne lidhja demokratike e Kosovës. Si Bartës të së djathës, si Bartës politik, televizis për liri, për demokrasi, për pavarësi,
neve, lidhjes demokratike të Kosovës, në takon të bëjmë rrugën e zhvillimit, rrugën e konsolidimit shtetar e rrugën e integrimit euroatlantik. Në vjallë të atit themeltar shtetit Kosovës, shqiptarit më të madhë presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Në fjallë të Ibrahim Rugovës, Kosova, shtet i pavarur e sovran, janë të arsuar në NATO e bashkim evropian, me misit përhershme me shtetet e bashkurat Amerikës, ishte misioni unë dje, është misioni unë sot, do tjetë misioni politik unë i nesër. LDK njëjtë, besimtar të njëjtë, misioni rejtë, rrugë e re për Kosovën. Por, dashur qytetar të Fush Kosovës, sot nuk dalë para jush t'ju flasë se sot pasura i kemi në rrënjët politike, e sa e begaqme është historia jo në shenjtë partijake. E shkuara jonë është e lavdishme, është e papërsërishme, por e ardhme a jonë, e vendit tonë, ajo është e padefinuar. Kjo e ardhme i pret veprime tona, pra e pret silën tonë. Dhe unë sot, bashkë me këta bashkëpunëtor që i kam këtu me zveti, dalim para jush për të përçafuar këtë ardhme që ne vërtet e ndrojmë për Kosovën. Sepse Kosova, Republika jonë, që ndronë udhkryqin më të madhë politik e eksistencial, që nga themelimi i saj si shtet i pavarur e sovran. Dhe në këtë udhkryq, në këtë definim të së ardhmës sonë, qytetarët e Kosovës dhe ju, sidomos ju qytetarët e Fush Kosovës, qytetit me rritjen më të madhe në historitë Kosovës, duhet ta kuptoni peshën e zgjedhjeve tuaja. Duhet ta kuptoni peshën e zgjedhjeve tuaja, sepse këto zgjedhje nuk bëhen vetëm për të përcaktuar një kryeministër të arshëm të Kosovës, ato para së gjithash bëhen për të përcaktuar vetë fatin e juaj, të familjeve tuaja dhe të Kosovës. Ato bëhen për përcaktuar. Ato zgjedhje bëhen për përcaktuar fatin tonë si një shtet në zhvillim, me njerëz që bëjnë jetën këtu, si një shtet hapur në lumin e madh të rrjedhave botërore, apo si një vend i zymt, i propagandës, i përçarjes, i mbylljes, i sankcioneve, si një vend i zbrazjes së dhimbshme, i thyrjes së madhe, për të së cilës mbesim edhe pak, edhe vetë, edhe keq. Këtë zgjedhje unë e kam të qartë. Këtë zgjedhje ju të dashur qytetarë të Kosovës duhet ta keni të qartë. Për 4 vite të plota njerëzit e Kosovës kanë vëzhguar se si premtimet e mëdha kthehen në fjalë të thata si puna jo shkollës. Mos i bani gale, do ta bëjmë 10 shkurtë shkollë me të parë. Mos e bani gale. Atë dhe shkolla tjera në Fush Kosovë do t'i bëjmë. Këto premtime humbasin peshën para humbjes së madhe të vetë shpresës, dhe më besoni, me peshë e me shpresë humbet dhe ëndra për vendet e punës, për pagat e larta, për shkollat e denja, për spitalet e mira që duhet i kemi, për drejtsinë e mbarë, për vetë jetën që duhet ta bëjmë këtu në Kosovë. Përgjatë 2 viteve të fundit, kam udhëtuar, rrugëtuar në Kosovë, dhe përgjatë këtij rrugëtimi kam takuar më të mirën e vendit, kam takuar gjithashtu të vërtetën. Dhe besojnë e ajo vërtet është bukur e dhëmshme. Kam takuar prindëri që në përpjekjen sublime të rritjes së fëmijëve, nisin ditën duke i lënë fëmijët në xhum, e kthehen në mbrëmje duke i gjetur në xhum dhe në fund nuk ja dalin muajin. Kam takuar mësuese që teksa nxisin dritën e dijes tek brezat e rinj, kanë hallin e fëmijëve të papunshme, të faturave të papaguara, e të pushimeve që se bëjnë dot. Për këto brenda, këta nuk marrin ndihmën e shtetit. Për këto brenga, ata dëgjojnë rrëfime qeveritare, se si jeta atyre vështirë, nuk është e vërtetë, sepse Kosova në sy të pushtetarëve është në hof të papresedent. E vërteta rënde jetës së zymë kosovare është veç një luftë hibride, na thojnë. Kështu na thotë pushteti, luftë hibride. Them, le t'u tregojmë këtë luftë hibride se si duken kutitë e votimeve me nën shkurt. Le ta shohin të vërtetën e juaj, sytë e juaj me nën shkurt. Kam takuar edhe fëmi që gjersa futen në fabrikën e madhe të padituris, gdhendin shpirtin që kanë me plot jetë të qeshura, plot shpres, në fuqit pa punesër material për Evropë kur të rritën. Këta fëmi, në vend se të mësohën e aftësohën për të bërë të ardhmen e Republikës sonë atë dhe të tyre, se të ardhme të denjë, për të bërë fëmirin, familjen e pleshërin e tyre, këtu, besoni ata mësohën e aftësohën për identitet gjinor,
me tekste kontraverze e me ideologjitë rrezikshme antifamiliare e antikomtare. Dhe më lejoni që edhe nga këtu nga Fush Kosova të shpreh mirënjohjen dhe falënderimin e veçantë për juve, për kryetarin e komunës, e po ashtu për të gjithë nëntë komunat e LDK-s, e më pas për gjithë reagimin e masë qytetarë që tendencave të pushtetit ekstremist majt për të futur duar tek fëmijët ton, i dalën mu në ballë. I dalën në ballë, ju lumt. Reagimi ju në kolektiv i ndali ata, sepse për ne të djathtit familja është e shenjë, sepse për ne të djathtit fëmijët janë të paprekshëm. Kam takuar dhe bujqë që punoj një vitër për t'i humbur produktet e bëra me mundje me zemër dhe këta bujqë nuk kanë vlezër e motra në qeveri për t'i morë nga 100.000 euro grant për 4 ditë. Nuk kanë asë shokë në ministri për t'i morë nga 100.000. Këta bujqë nuk duhet t'ke një shtetë që edhe i vjedhë, edhe i shkelë, edhe paturpsisht i shikon sy e merret pa pendesë. E unë e kam vetëm një mesaj për gjithë ata që kanë futur duart e tyre në pasurinë e shtetarëve të Kosovës. Ndryshimi i madhë po vjenë, do t'i ktheni ato parat cent më cent. Kjo është gjenerata e ndryshimit madhë, nuk janë ata atje. Ta do t'a bëjmë ndryshimin. Po kur t'i bashkan gjitemi të gjithë dhe me nënë shkurt, t'ja u bëjmë edhe t'ju tregojmë ku e kanë venin. Sepse, LDK-ja është një fidanishte e madhe njerëzve, profesionista dëshmum. Me lagje e kudo që jemi